Kryetarët më të lartë të shtetit shqiptar, presidenti Bamir Topi, kryeministri Sali Berisha si dhe kryetarja e kuvendit Jozefina Topalli, dhan urime për të gjithë besimtarët musliman për festën e Kurban Bajramit. Është dita e sakrificës njerëzore për paqen, për dashurinë, për harmoninë. Ky është edhe mesazhi im sot për të gjithë shqiptarët, kudo ku jetojnë, në Shqipëri, në diasporë, për të gjithë besimtarët, për të gjithë besimet në Shqipëri, që të kenë harmoni midis tyre, të kenë dialog midis tyre dhe të ndërtojnë vetëm veprat mira. Uroj që kjo ditë t'i gjejë shqiptarët vitin e ardhshëm më të begat, më të lirë, më të sigurt. Pra, le t'i lutemi bashkërisë Zotit që Bajramin që vjen të na gjejë edhe më mirë. Gëzuar për të gjithë. Është një festë e cila bazohet tek sakrifica dhe qëndërimi për sakrificën e pranuar nga Zoti na bën çdo shqiptar, çdo besimtar që ta shoh me optimizëm të ardhmen. Dhe unë uroj që qoftë kjo ditë e gëzuar dhe Bajrami i ardhshëm edhe më mirë se sa sot. Ndërkohë, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka qenë në qytetin e Kavajës, nga ku ka uruar mbar besimtarët musliman për festën e Kurban Bajramit, duke uruar begati, paqe dhe mirësi. Nga ana tjetër, kryetari Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha, ndërsa uroi të gjithë besimtarët, ju rikthye edhe njëherë premtimit për ndërtimin e xhamisë së re në Tiranë. Në mbledhjen e ardhshme të Këshillit Bashkiak, ne do të miratojmë Këshillin, komisionin për xhamin e qytetit, ku do të përfshijm përfaqësues të komunitetit musliman, të besimtarëve të Tiranës, të gjitha institucioneve, do të jetë një grup gjithë përfshirës dhe së bashku do të nisim punën e madhe dhe të mirë për të dhënë komunitetit të besimtarve të Tiranës xhamin e munguar prej kohësh. Ndërkohë Alianca Kuqezi, duke uruar besimtarët musliman për festën e Kurban Bajramit, i ka bërë thirrje partive politike që të heqin dorë nga qokat politike në kurtet fetare. Alianca Kuqezi në njoftimin shpërndar për mediat, thotë se liderët politik po keq përdorin festat për të dhënë mesazhe politike, mesazhe të cilat po politizojnë shoqërinë shqiptare edhe në ditë festash.